E falshme ose jo, tradhtia krijon një hendek të thellë mes çdo çifti. Është burimi i konflikteve, i divorceve, i vuajtjeve dhe në një tradhti bashkëshortore, kur vjen në jetë dhe një fëmijë, viktima bëhet ai më i pafajshmi. E rëndë dhe shumë prekse është historia e një vajze nga jugu i Shqipërisë, e cila do të jetë pjesë e studios tonë për të rrëfyer atë çka ajo ka përjetuar në jetën e saj dhe mbi të gjitha për të kërkuar ndihmë. 29 vjeçaria para disa vitesh dashurohet me një burrë në mosh, i martuar me 3 fëmijë. E ndërgjeshme për gabimin që po bënte, por marrëdhëniet vazhdoi të kishte të rregullta me personin në fjalë, i cili e bëri dhe pjesë të familjes së tij, duke e prezantuar te bashkëshortja si miken më të mirë. Absurditeti nuk ka kufi në këtë histori. Para 3 vitesh, vajza mbetet shtatzën me zotrin dhe ka sjell në jetë një vajzë e cila aktualisht është 3 vjeç. Babai 3 fëmijëve me profesion këngëtari muzikës popullore e pranoi fillimisht fëmijën e katërt, që solli jashtë martese, ku e donte, paguante ushqimet dhe kujdesej për foshnjën dhe nënën e saj. Vajza e vogël po rritej dhe e kunisi të hidhte dhe hapat e parë. Babai e merr në banesën e tij, ku fëmijët e tjerë i dhuroni dashuri vogëlushes, por nuk e dinin që ishte motra e tyre, por thjesht vajza e mikeshës së babait. Sekreti nuk mund të mbahej më gjatë. Para një viti e gjysëm, gjithçka u zbulua. Bashkëshortja zbulon tradhtin dhe i kërkon të dashur së burrit që fëmijën ta braktisin në një shtëpi jetimore dhe historia të merrte fund një herë për gjithmonë. Nisin konfliktet, ushtrimi dhunës psikologjike te vajza me foshnjën e vogël dhe në fund ajo braktiset nga babai i vajzës së saj, i cili ishte garantuesi i ushqimit dhe mirëmbajtjes së tyre. Ka një vit e gjysëm që zotria ka mohuar atësinë dhe zhdukur nga jeta e saj. Kjo nën ka ngelur në mes të katër rrugëve. 29 vjeçaria me origjinë nga jugu i Shqipërisë është rritur jetime, ndërsa vllai e motra e kanë braktisur për atë histori dashurie që ajo krijoi. E dënuan për faktin që u lidh me një burrë të martuar, i cili tashmë vazhdon jetën e tij me 3 fëmijët dhe gruan. Ndërsa viktima në të gjithë të histori është kjo vogëlushe 3 vjeçare, që nëna e ushqen me atë çka i falin. Sot ajo do të pranoj gabimet që bëri, por nuk pranon që gabimet e saj t'i vuajë e bija, të cilën nuk do ta braktisi për asnjë arsye në këtë botë.